debatin për trashëgiminë kulturore të Prishtinës, I cili po zhvillohet në Universitetin Amerikan të Kosovës si pjesë e iniciativës dizajni I komunitetit për Prishtinën. Sot me një panel të përfaqësuesve të institucioneve si dhe shoqërisë civile, kemi me diskutu lidhur me atë se cila është në fakt trashëgimia kulturore e Prishtinës, ose me thjeshtësu. Po du me pyet, si është e mundur sot një turist kur vjen në kryeqytetin e shtetit më të ri të pavarur të Evropës, nuk e ka asnjë zyre turistike që I tregon se cilat vende vlenë me vizitu, cilat monumente janë me vlerë, nuk ekziston një guid, nuk ekziston një ciceron, edhe tash 14 vjet pas lufte e 5 vjet dhe në 6 pas pavarësisë. Nëse I pyeti kush qytetarët, nëse kjo pyetje ju shtrohet qytetarëve të Prishtinës, cilat janë monumentet që quhen landmarks apo zonë historike, a thuaj çka do të thonë çka do të thonë ata apo shpesh ata do t'i ngrisin krahët edhe duhet të mendohen mirë se cilat janë zonat historike të Prishtinës ose një zonë historike Prishtinës. Por, në anën tjetër, do t'i pyesim ekspertët sot, çka mendojnë ata, a mund t'na tregojnë çka ja vlen me rujt në qytetin e Prishtinës? A ka Prishtina qendër historike edhe nëse duhet kënë të ardhme, nëse ka pas dejtash, cila duhet me qenë ajo? Për të diskutuar këtë, sot me neve në panel janë Sali Shoshi, drejtor I Trashëgimisë Kulturore Pakufin, organizata që mirët me mbrojtje në Trashëgimisë Kulturore. Gjithashtu për shoqërisë civile është Albert Heta nga qendra për artë bashkohor stacioni. Mejrushe Sejdullahu është zyrtare e lartë për urbanizëm në drejtoratin e urbanizmit Prishtinë, pra përfaqësuese komunës së Prishtinës panel. Edhe Gjejlane Hoxha nga Këshilli Nacional për Trashëgimi Kulturore. Në fakt, më duhet edhe veç t'ju përkujtoj që ne e kemi ftu, organizatorët e kanë ftu edhe Ministrinë e Kulturës në këtë debat, por ata nuk e kanë kthy kthesën pozitivisht. Tash me neve këtu janë edhe një grup I studiuzve edhe përcjellësve të konferencës të cilët do të mund të shtrojnë pyetje, pasi që panelistat të bëjnë një prezentim 5 minutësh se cili, duke ju përgjegjë, mas pari pyetje së parë, do të filloja me ju zotë një shoshin nga se organizata ju I ka bo punë serioze në qytetet tjera, lidhur me trashëgimin kulturore, jeni organizatë ndërkombëtare, por arsyeja që përdu me fillu me ju është me ju pyetë se mas pari a shumë utopike, fillimisht me pritna që ma gjithë këti shkatrimi dhe kaosi që është zhvillu në Prishtinë, me pretendu që ka me diçka për me punu me diçka që I mundet me qujtë zonë historike. A është shumë utopike? Unë së mendoj që është utopike. Nështë a mendoj që është utopike me konsideru zonë historike ato që është konsideru dhe I tash zonë historike, që është pjesa e Prishtinës, pjesa Osmane, kushtimisht e kohës Osmane, cile ka përjetu një transformim të egër, sidomos prej viteve 90 deri sot, por mendoj që Prishtina, shoqënia në Prishtinë ka punu mjaft që me tregu storje tjera, kohëna tjera të Prishtinës, tu mos e anashkalu edhe pjesën e Osmane, unë e për veti Prishtinën ka anë arkitektonike e identifikojnë në 4 periudha, është periudha Osmane me gjamit, hamamet, me shpi qytetare që I kalonë, që shumica për I ty një në rënu, sidomos shpi qytetare, nështë do dalim në tajo temë, është periudha mes dy luftave të dy botnore që përfaqësohet te muzeu edhe te ndërtesa Unionit, edhe pse ndërtesa Unionit paksa u transformu. Është periudha kushtimisht e socializmit ose mas luftës së dytë botërore deri në vitet 90-ta, e ku kemi një lulëzim të Prishtinës, sidomos vitet 70-ta mas marrjes së autonomisë kushtetutës 74-s, I kemi këto ju that landmarks ose pikat e referimit që është bërë Ramizi, që është biblioteka Kosovës, rilindja tash e transformume. Edhe kemi këtë farë periudhe mas luftës së fundit që është një farë lloj turbo arkitektur, turbo urbanizëm me gjitha këto ndërtimet pa leje. Dhe me thonë, Prishtina, nëse him tash edhe vlerësojmë, mendoj që I shdo është me, edhe njëherë me rimendu këtë farë storjen e Prishtinës, historinë e Prishtinës, edhe me uzënu në këto pika tjera të referimit cilat sot janë rrezik.
Na e shohim që ndërtesa e lindjes është, nuk është ndërtesa e lindjes që njerëzit mësojnë, po. Ish hotel Bozhuri, sot hoteli Liria është transformuar komplet. E ka dhe ndërtesa tjera që janë në transformim, në kompo tash Ministrinë e Tregtisë Industrisë fundit, është fakulteti filologjik, cili së fundi është transformu. Dhe më ndoj që të pakten, të arime ndojmë, të themi ka kjo pjesa 609 Tereza dhe ti, ti marim këto pika tjera edhe të arime ndojmë iden e Prishtinës, qendrën e Prishtinës, me krejt storin e vetë, me krejt rrugën e vetë, prej themelimit, prej kur është formu Prishtina dhe ditë sotit. Po vjen mirë që i caktove kohënat cilat kishe dasht me pa rrët cilave zona historike ose një rëfim historik për Prishtinën mund caktu, mirë po e dim qka është katru, e po du me di tash e tutje, qka nuk është katru, a i kishe me mënu 2-3 objekte që nuk jënë shkatru, hala që ja vlen me mënu në tardhmen me i konzervu edhe që ka shansa me bodi qka mirë. Po flasim për tashë të tutje se dim qfar jo rujtje kemi bo 14 vjetë e fundit. Une, muj me ato me i listu, po une, mendimi jam nuk është as pak i rëndësishëm, sa është mendimi i njerëzve, i komunitetit, i lagjeve që me qka identifikuohen ata këtë vend. Edhe me qenë se dhe konferenca po, ka atë main point, fokusin në pjesmarje, unë mendoj që sot ka mundësi të hatashme me marë mendimet njerëzve me i listu 20-30 ndërtesa që jenë më rëndësinë Prishtinë, e që me marë mendimin e ty në qka, me qka qësh identifikohen me ato ndërtesa dhe ashtë e rëndësishme që ato të mbrohen. Edhe kur ato bëhet, atër është letë vendosën e një hartë, edhe të arimendojmë një zonë tjetër historike të Prishtinës, so, po thamë historike se në është atë dikur shmundet dhe me keq kuptu, po një zonë me rëndësit veçantë për Prishtinën, e cila e të regonë qatë storje në Prishtinës, edhe cilën ne mund të, edhe për veti të kemi së historje të krenarisë tonë, po dhe të ndojmë pse jo me vizitorë. Faleminderit që je kaq pjesëmarrës dhe po mendon që qytetar duhet më përgjigj sillu si qytetar ose turist, edhe tregon prapë se prapë para se me vazhdu të panelisti tjetër, ami dy objekte që ti kishe dasht, me të pas pyetën që atë anketë që kishe dasht mi rujtë edhe jonë qendër historike. Unë për veti bibliotekën kombëtare e kisha rujtë edhe unë kom frikë që të i pa këto trendet, sigur ishte lindja, vjen dikush edhe ato ka me ja, vendos do fasada, do shkajnë ato, Bojramizi, njerës të identifikohen me to, ose tash palati rinisë si me qujtë, ka për ndërtesa Radio Kosovës, është ndërtesa veçanë që pse mos me rujtë edhe ajo, sepse ajo, koha viteve 70-ta, me gjitha problemet që i ka pasë Kosova në federatë, është një farë lullëzimi, e të regon një storje, për mes arkitekturës e të regon një storje që Kosova mas, sa me thonë, për 1912 se ka fillu një farë loj lullëzimi, që farë të qoftë ajo, ndërtu universiteti, bibliotekat, edhe kjo story është mirë me urujt, sepse njerëz identifikohen edhe unë e kam dëshirë që këta t'ja përcjellë dhe fëmijëve të mi. Para se me vazhdu tutje se si ki kry 5 minutat e tu, pse atëherë, me gjitha të tregom pse organizata jote punon sot me 7 komuna, e nuk e ki Prishtinën mesatene? A kjo është një tregim tjetër, ne kem pas vështërsi në një projekt me komunën e Prishtinës në vitin 2009 me hamamin e Prishtinës, edhe psioje që kemi qenë shumë të vegjër të ndikojmë në projekte dhe kemi pa të udhës që publikisht të rhiqemi nga bashkëpunimi edhe bordi organizatës në Stokholm pa të vendosë zyrtarisht që të dërpresë bashkëpunimi në komunën e Prishtinës, sepse impakti jonë nuk ishte i padalushëm në projekt. Tregom sot me dorë dikush me vizitu hamamin e Prishtinës. Qka she? A ka qka she? Unë nuk jam ai që duhet të rregoj, sepse nuk di çka ka ndodhur këto viteve të fundit zyrtarisht. E di që është i mbyllur, e di që aty kujdeset askush për to, e di që nuk ka asnjë shenjë në cilën ti e kupton rëndësinë vlerat kohën e ndërtimit. E di që sot është një prej temave kulturore të Prishtinës që riciklohet shumë shpesh nëpër media që i kanë humbur vlerat që kompanitë kanë qenë jo profesionale, kanë përdor materiale jo adekuate. Me një fjalë, nuk mendoj që do të kishim sukses ta dërgojmë një vizitor të kuptojmë çka është ose cila është historia e hamamit të Prishtinës. Po shkojmë atëherë te komuna. Në rend par, ju zonja Sejdullahu jeni në komunë prej vitit 2006 në drejtoratin e urbanizmit.
Nëse njëta pytje ju kish shtru juve prej një turisti, qka ja vlen me vizitu në Prishtinë? Mas pari, qka i kishit thonë, edhe si zyrtore, për edhe si njeri që keni jetu në Prishtinë, qka ja vlen me vizitu me po, mos me lonë pa po, nëse lëshon Prishtinë? Unë mendoj që e vlen me vizitu këtë pjesën e vjetër të qytetit, Xhaminë e Qarshis, Sahat Kullën, Gjimnazin, ajo pjesë vlen të vizitohet, mirë po pajtona dhe me Salin, biblioteka kombëtare, qendra e rinis, janë objekte që e vlen për me u vizitu nga ana e turistëve. E çka konsideroni ju që që është, që ka problemi për shembul, e qelem debatin me mungesën e zyrës turistike, pse s'ka mujtë sot e kësaj dite me egzistu një zyre që dhe tregonte ku me vizitu, që ka me vizitu në Prishtinë? Ndoshta në të ardhmen, besoj që do të planifikohet edhe ajo zyre me u hapë. Po, dhe i sot pëse se kemi? Nuk isha mujtë me përgjegjen këtë pytje, me qenë se nuk ka qenë kompetence imja. Unë si zyrtare. Ani, ajde po folim për çka ka qenë kompetencë juaja. Mbikëqyrja e punëve në hamamin e Prishtinës. Qysh e lejut mu shkatru hamami nën mbikëqyrjen e juaj? Komuna e Prishtinës asnjëherë nuk ka zhvillu asnjë punim pa kërku prej Institutit për mbrojtjen e monumenteve bashkëpunëtor profesional për me përcjell punimet. Do me thonë, Komuna e Prishtinës gjithherë ka kërku edhe në fazën e parë, edhe në fazën e dytë, edhe në të tretën, nga Instituti Kosovës për mbrojtjen e monumenteve. Do me thonë, na i kemi menaxhu punë aty, mirë, po gjithherë kanë qenë mbikëqyrësat prej institutit. Edhe a mendoni sot e kësaj dite që i kene menaxhu mirë? Mendoj që punimet, aty ka pas probleme edhe te projekti, punimet janë zhvillu në bazë të paramasës dhe paralogarisë që janë dhonë, do me thonë që në bazë cilave është qitë tenderi, mirë po ka edhe nga ana e kompanive, do me thonë që nuk kanë qenë aqë profesionale. Në bikëqyria që ka qenë, na nuk kemi, Komuna e Prishtinës nuk ka mujtë me i përcjell punimet, do me thonë me i te i kalu Institutin e Kosovës, se ata janë ma profesionista. Me gjitha te, ju e keni kontraktu kompaninë, ju ja keni dhënë parët kompanisë për me bo këtë shkatrim që ka bo. Po, gjithëherë Komuna e Prishtinës i ka dërgu shkresë zyrtare Institutit Kosovës për mbrojtjen e monumenteve që ata me qenë aty pjesë e mbikëqyrjes. Do me thonë kjo që ju nuk niheni hiç përgjegjës si komunë për shkatrimin e hamamit Prishtinës. Qysh o sot? Unë mendoj që në hamamin e Prishtinës është bo një punë madhe. Spari, objekti ka qenë shumë i shkatrum. Fillimisht, edhe CHVB-ja që ka qenë pjesë e fazës spar, aty kanë qenë vegetacion, rranjë, mandej mbeturina, ka qenë pik e mbeturinave. Ma vonë, kur ka fillu pjesa mbas pastrimit të fazës spar, ka qenë edhe një qerë dhe narkomanve, do me thunë, kur ka fillu faza e dytë, aty janë gjetë shumë elemente, kështu që qëllimi i Prishtinës ka qenë shumë pozitiv për me rujt objektin edhe për me, do me thonë, për mësme qenë ajo ma, ashtu pik për mbeturina edhe për degradimin. A mjafton që janë hargju të hola e që sot krejtë që ka është arrit, është mësme qenë qërë dhe narkomanve, a mune sot me shku turisti, a s'ka qenë qëllimi me shku sot një vizitor qytetar, edhe i Prishtinës, edhe i jashtëm me shku me vizitu? Hamami në... A mune të me shku me vizitu? Dija, hamami, si pas projektit, ka qenë në fasada të bëhet me laq gëlqeror, dhe ajo është vendu, si pas projektit edhe është ekzekutu. Nga ana e mbrëndshme, të gjitha pjesa, edhe pjesa e shadërvaneve, edhe këto pjesë tjera, edhe aty kanë qenë të parapame me laq horasan. Ka qenë problemi të receptura, ku nuk është përgaditmi receptura nga ona e punëkryrësit, mirë po ma vonë, ka ardhë një ekspertë nga Shqipëria, të cilën edhe i ka marë mostrat, edhe është... Kompania është detyru krejt atë laqin që ka vendosë në pjesën dhe shadërvaneve, si pas rekomandimeve që i ka dhanë Ministri Kulturës, me gjvesh atë pjesë, do më thonë, ku nuk ka qenë receptura si duhet. Faleminderit, po
po e shosh zënishoshit që po dënë me intervenu, sepse mes tjera shu kritikua dhe projekti që e keni bo ju? Jo, projekti së kemi bo na, po klasë dhe pra ti. Projekti është bo prej një kompanije turke, e cila kompani ka orë në Kosovë, ka bost vëllimtimet e veta, edhe që ne t'jemi sigur që projekti I plëcon kriteret, ne kemi kriju një grup profesional në Kosovë, Gjelani ka qenë pjesë e grupit, profesoresa Shqipe Nica, në shtë harë edhe të tjerë. Për cilin vetë po flasim? 2008, nësë s'ka bëjë, 2008, po. 2007-2008. Edhe I cili projekti mandej është diskutu disa arin, punu disa skenar, kanarët, ekspertat tërqë, në konsultu me grupin ekspertave, në fond është miratu një verzian, I cili është dërgu në Institutin për Mbrojtjen e Monumenteve, është dhënë leja për to dhe mbas aty projekti është kryer puna. Do të thonë, ne kemi facilituar procesin, por ne nuk kemi datuar projektit. Është kompania bashkë me pjesën e Kosovës e cila merr përsipër atë lloj cilësinë e projektit. Gjatë implementimit, deri në atë pjesë kur ne nuk kemi tërheq nga projekti, ka qenë faza e dytë, ku një kompani nuk e di çfarë, me kriteret të komunës, me ligjin e prokurimit, me buxhet komunës, ka marrë me implementu, edhe ku ajo kompani totalisht e ka deviju prej detajeve, prej dizajnit në projekt. Me shembull, për shembull, kupollat e ka eliminu një detaj, I cili është gjetë original I shekullit 15, po I cili jo vetë që ka pas vlerë I shekullit 15, po ka pas edhe një funksion që ta largoj ujin nga muret e kupollave, kompania ka hek, edhe ka vendos një detalj që është leti realizushëm, sepse I kushton ma lirë. Plumbin, që ka qenë në specifikacion në 3 mm, ata e kanë zvullu në 1.8 mm. Shtrati me cilin vendoset plumbi, në vend që të punohet me loq edhe me kasht, edhe kjo është një teknike vjetër për shkak se plumbi punon në temperatura, edhe ai du të ketë shtratin e për fundit but që të ketë mundësi bëmejet dhe të kurët, kompania ka punu me beton. Edhe ne, kër I kem pa këto devijime nga projekti, kem ftu dy grupe, edhe kompanin e cila ka hartu projektin, edhe ekspertët tjerë, një ndërta është një ekspertët zene, pa humbaj bashkë me Gjelanë dhe me profesorë Shqipe Nica, I kanë bërë dy raportet, cilat të dy raportet kanë thonë që puna është keq, objekti, ndërtesa, monumenti po shkatrohet, me ndërhyre që rinë të punë fazën e dytë, duhet të ndërpritet. Ne kemi shku atëherë, edhe në komunë, edhe Ministrit Kulturës. Qysh ka reagu, a ndërprej? Jo, jo, së ndërprej, po, mirë është do të ndërprej, po, nuk ndërprej. Ne erë një moment që e pamë që jemi të pafuqishëm, edhe thamë që mos të bëhem pjesë kësaj pune, sepse më të vërtet me bugjet, me pare publike, objekti, ndërtesa, monumenti po shkatrohet. Qysh po thot komuna sot, nuk është që s'kam pas këshilë se kanë ditë që është u bo keqë, e kanë ditë që është u bo keqë e kanë vazhdu. Po flasë për qatë fasë, është ditë që është keqë, sepse jënë bazohem dy raportet, cilat jënë hartu nga ekspertet, edhe tashën mendoj që nuk e di këto fazë atyre me lasë nuk kemi qenë pjesë të projektit, po sot problemet që shfaqen në hamam jënë pikrisht problemet që ne kemi identifikuar në vitin 2009, se kemë thonë që kulmi nuk është tu realizu mirë, e sot vjen lakështia nga kulmi. Dhe me thonë jënë problemet që ne kemë parabohë që është vitin 2009, po cilat asë njëherë, asë kush si ka trajtu. Ky është rëfim nuk është I ri, edhe arsua pëse po e tjeri këtë punë, është se po du me sëqaru për të ardhmen qëka mos me bo keqë ashtu. Qëka ka shku keqë ashtu a I kemi identifiku edhe qëka mos mu bo në të kalumen. Për me përfundu këtë rëfim edhe me shku të pjesa tjetër, veç po du me di zonja Sejdullahu, a është marrë dikush përgjësi, najherë, a është fu dikush në burg për këto, apo a është pa dit dikush për punë kesh të kryme, për damin që e ka bo. Foli Salishoshi, unë e cika dhe maherët që kanë qenë bikqyrsat prej Institutit Kosovës për mbrojtjen e monumentit. Jo, zotin Shoshi dhe ju keni qenë aty, hista ju si keni ndigju kur jo ka kalzu. Në fazën e dytë unë... A një të parëm, pëse si keni nalë punën në të parëm? Jo, në fazën e parë kemi qenë bashkve këta. Në fazën e dytë unë jem tërhek nga bikqyria. Në fazën e dytë, e kam edhe shpresën. Qysh si komuna o tërheka? Unë personalisht. Kur e këni pa që ju bo keqë? Natyrisht që jeni tërhekë. E a këni marë përgjësi që e këni mbikëqyrë të keqën? Në fazën e dytë, unë jam tërhekë, aty kanë qenë mbikëqyrësat prej Institutit Kosovës për mbrojtjen e monumenteve dhe ka qenë
nga Ministri I Arsimit. Për fazën e parë, a keni dhënë përgjegjësi që nën mbikëqyrjen e juaj, për çat fazën e parë nuk mjafton më tërheq, a keni dhënë dikush përgjegjësi që është bë keq? Unë e kom bosh kresë, në fazën e dytë, unë e kom bosh kresën prokurimit, për pikërisht për ato ndryshimet që jam bo, që tullat që i ceku sali shoshi, jo kanë qenë ai dhëmbi I qenit po që ka pas, edhe pikërisht për ato ndryshime, na patëm kërku raport nga Instituti Kosovës për mbrojtjen e monumenteve, Komuna e Prishtinës. Edhe unë, me qenë se ata e vënojshin raportin, për që ato ndryshime, atëhere, me qenë se nuk erdhë raporti, atëhere unë jëmë tërhek edhe më dhja... A mjafton institucioni jonë mu tërhek, do me thonë, përgjegjësi I komunës, veç me thonë mu tërhek, kur punimet janë keq. Pse mos me insistu, mos me qu dhe më fjon, me qu pa di? Zyrën, unë e kom njoftu zyrën e prokurimit për këto shkoa që unë nuk mund të qëndroj, të vazhdoj të jem pjesë në bikëqyrjes të kësaj fazë. Edhe, a keni dhënë ndërheqje atëherë? E kom dorëzu në prokurim edhe nuk kom vazhdu me në bikëqyrë. Por rogë komunë keni vazhdu me marë? Edhe në punë keni vazhdu me qenë, a? Po, unë punë kom vazhdu me qenë, mirë, po nuk kom vazhdu mbi këqyrjen e hamamit. Po shumë letë ko këtër hek. Do me thëmë, po shkon keq, unë e s'po du për I loj durt. Letë bëndi kusht tjetër, letë mirët me këtë. Nuk kom qenë, unë e fuqishme me ndërmarë hapa. O da është zyrja prokurimit me janë ndërprej punimet, ose Instituti Kosovës për mbrojtjen e monumentit. Për me përfundu, po më intereson shumë, a keni shku te kryetari komunës me thonë që duhet më janë ndërprej, duhet gjithqysh më janë ndërprej kontratën aty në punë bërsave? Jo, unë vetëm e kom bo shkresën edhe kom dërzu në zyrën e prokurimit. Sot, a I bini pishmoni që s'keri shku në krejt me bo maksimumin, me shku edhe te kryetari komunës me thonë, ke që të ukry puna, ndaljeni punën? Projekt I në atë ko I drejtorisë kulturës dhe të arsimit, edhe zyrtoja që ka qenë aty përfaqësuese, unë edhe ato e kom njoftu që do të tërhiqem. Po vazhdojmë tutje, për kjo është një farë sindromi që ka ndodhë dhe që tash, zonja Gjelljane, prej juve, po du me ditë si këshill nacional për trashëgimi kosovare, a keni nëjë rekomandim për Prishtinën, saksisht, a keni bona e nëjë studim, qka vlen me rujt në Prishtinë? E njëta pytje, më ushtru si për para në fillim panelistave tjerë, qka vlen me rujt në Prishtinë, me ju pyt juve si këshill dikush, a keni ndonjë rekomandim? Faleminderit për pytjen për mbyllëse praktikisht procesit, po ndjehem shumë e lumtur që po sensibilizohen këto çështje, dhe sigurisht se për pytjen direkte për qendrën historike të Prishtinës, apo Prishtina e vjetër. Zona, çka është zonë? Zonimi vjen fund. Zonë është në një territor për të caktojmë një potencial me resurs historik, deri në atë histori që ka na e ne konsiderojmë që është pjesë e historisë. Kjo nuk o bë, është detyrim, ligjor nuk o bë. Prandaj, qendra historike Prishtinës ende nuk ka të përcaktuar kufi dhe nuk mund të quajmë zonë. Për kundër, kritereve dhe përgjithsive të përcaktuar me ligj, trashëgimisë kulturore dhe ligjit për planifikim territorial. Qysh kanë arritë komuna tjera historike? Qysh kanë arritë komuna tjera me bo? Pse ekziston Prizren? Nuk ekziston në Prishtinë. Hajde, pse? Qendra historike e Prizrenit ka një kufi territorial të cilin e ka mundësu hartimi I studimit dhe planit të konservimit dhe zhvillimit në vitin 2006, të cilin që thonjë para se me fitun një ligjin e trashëgimisë kulturore, sa isha në Ministrit Kulturës, e kemi inicu e kemi themelu me mbështetje në Culture Heritage Without Borders dhe ekip shumë të specializuar nga Universiteti Teknik Istanbulit është arrit të bëtë studimi I zonës, identifikimi I potencialit dhe përcaktimi I një kufiri filestar. Po nalëm qëtu, pas ke qenë Ministrit Kulturës, themeluse, edhe pas ke të bo zonën e Prizrenit, që ka ju ka nalë juve si Ministri e Kulturës me që 14 vjetë me bo zonën historike të kryeqytetit? Absolut, për çdo ditë, branda 24 orëve, unë si personë, kom reagu, dhe në atë ko... Jo, ju keni qenë institucion, e keni bon Prizren. Po. Pse se keni bon Prishtinë? Vetëm një moment, që të themelohen programit të tila, nuk është I mjaftushëm një punonjës,
por kërkohet përkrahja politike dhe vendimarrja politike. Në vitin 2006, çështja e Prizrenit është inicu dhe në has, mirë kuptime. Nga kush? Nga unë, si një ekspert, pikë se pari, ma ndaj si një përgjegjëse. Veç ka dalë, cile vullneti, po dojmë ja që gjishtin, nuk mjafton me deklaratat përgjegjshme. Vullneti politik i kujt ka mungu për Prishtinë, saksisht i kujt, i komunës, i dikuj tjetër, kujt? Më lejoni të tregoj, vullneti politik në asë një moment nuk ka mungu, sepse vullneti politiki përkufizon detyrimet ligjore. Në ligjin, parës ta që ka mungu, në ligjin e planifikimit hapsinor viti 2003, janë të përcaktu me regullat që të bëhet zonimi i teritorit me potencial të trashëgimis kulturore. Atëherë, pse së bo në Prishtinë? Detyrimi tjetër, i cili ka qenë një lloj pengese, se qendra historike e Prizrenit në vitet e 70 ka fitu status ligjor, dhe është punu shumë, derisa ne kemi qenë ndoshta fëmi. Atëhera muj me definu që zona historike e Prishtinës nuk o bo, se ka pas punë shumë, edhe kërkush s'ka mujt me bo qaqë shumë punë, se s'ka qenë shumë e qartë qka është zona historike. Apo thu qashtu? E po. Nëse më lejohet me ju plëcu. Vecim një e për që ka pas munges politike. Zona historike e Prishtinës ka qenë e përkufizume në vitin 1978 për mes një plani regulativ detalj për ta shtu quajtur në zonën historike. Pa jo ka qenë shumë ngusht. Te për ngushtume e grupume me një numër shumë të vogël të monumenteve. Mos haroni se kërkohet identifikimi potencialit të vërtet që ka të bajme zhvillimin historik të një qyteti, sepse qendra historike e Prishtinës, apo Prishtina e vjetër, është një vendbanim i cili nuk është kriju në periudhën otomane, por i ka gjurmët materiale, arkeologike, aty pikrisht në qendër të qytetit, në qendër historike, janë gjurmët e para historisë dhe gjurmët e antikes. Pra ndaj kemi të bëjmë me një qytet tradicional, urban, i cili është zhvillu prej para historisë në kontinuitet deri me sot. Mirë, gadaj, nëse qenë ka qaq i vlefshëm si qytet, pse pra po këthena, mungesa e vullnetit politik të cilës pjesë saksisht me emën, me institucion, tregom, e ka nëllë kryimin e zonës historike të Prishtinës deri sot, sepse ju vetë thatë edhe para debatit, nëse po i kujtohet, thatë që Ministria e Kulturës e ka përgjegjësi me e boat zonë, tash po më kallëzoni që vetë keni qenë Ministrit Kulturës qatë vakt, edhe po du me ditë për juve kush ju ka nëllë me e boat zonën historike të Prishtinës qatë herë, qysh ju ka obligu ligjit që shpo thoni? Vesh një moment, lishë për trashëgimi kulturore nuk ka pas në vitin 2006. Në vitin 2006, në fund të vitit 2006, është miratu ligji trashëgimis kulturore, i cili bërë në qasje të integrume. Dy ministri janë përgjegjëse për resurset teritoriale dhe për kufizimin e zonave. Përfshirë dhe trashëgimin kulturore, është Ministria Planifikimit Hapsinor dhe Ministria e Kulturës. Nëse më lejohet, është çështje shumë komplekse, në vitin 2006, në kohën, unë qëshor, jom largu prej Ministrisë Kulturës, nuk ka qenë ende në fuqi ligji i trashëgimisë kulturore. Deri sa, në Prizren, ka pas mbështetje politike dhe kërkes nga kryetari i komunës, në më thonë, kryetari i komunës e ka dhenë zotimin që e janë i të trajtojmë, që të trajtojtë një zonë, nuk është mu marë një flomaster dhe mu ullë, dy zyrtarë dhe me përkufizu një teritor dhe kjo është kufiri, por ka edhe procedura edhe kritere, të cilët bazohen në një studim. Studimi bëhet prej ekipes interdisciplinare të specializuar për konservim trashëgimis kulturore. Ndërkaq, në Kosovë, jo në vitin 2006, po edhe sot nuk kemi ekipat të tila. Në atë ko, si pilot projekte, kemi ushtru detyren, dhe që të bëhet model edhe për Prishtinën dhe për qendra tjera në tërë Kosovën. Që të arrim me shpallë zonën, duhet të bëhet identifikimi i potencialit. Kush duhet me bëhë këto? Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, respektiv Departamenti i Trashëgimisë Kulturore, qajo që s'ka ekip, tash po thuni s'ka ekip. Në bazë të ligjit, nëse më lejohet, një shemë që e keni të integrume edhe në disa dokumente. Po thuni që s'ka ekipën Kosovë, që tash nalën, putë s'ka ekipën Kosovë që mundet me bo. Kemi identifikimin e potencialit për mbrojtje, me propozu për mbrojtje.
Për atë identifikim të potencialit është përgjithë se Ministria e Kulturës janë kriteret, janë ligji regulore dhe janë institucionet mbi 70 në punës, si që janë institutet dhe qendrat trajanale për trashëgimi kulturore. Nalu, thatë që s'ka në Kosovë, thatë tash po jënë 70 në punës, po po thuni që s'ka ekip që din me e vlerësu zonën historike. Në lutëm bërni dalimin në mes të identifikimit të potencialit dhe të studimit për konservim. Jënë dy qështje, studimi për konservim është një qështje tjetër, por për identifikimin e potencialit, kam punu institucionet. Prej viti 2001, deri në vitin 2012, Instituti i Monumenteve të Prishtinës ka identifiku ndërtesat, ka regjistru ndërtesat, ka propozu kufirin, shtrirjen teritoriale, deri ku shtrihen gjurmet që ata e vlerësojnë dhe konsiderojnë, dhe tek në vitin 2004, në Ministri të Kulturës është përfshi si në listën e trashëgimisë kulturore në mbrojtje të përkohshme. Sa prej aty në objekteve të identifikume, nëse më lejon për kufin, vetëm pak, sa prej që aty në objekteve që i ka identifiku Instituti i Prishtinës, sot nuk janë të shkatrume? Sigurisht se duhet të bëhet një inspektim, unë nuk kam qasje në dokumente. Ministria e Kulturës është përgjegjëse me rastin e identifikimit dhe regjistrimit dhe dokumentimit të bëj një databazë e cila bëhet inventar publik, instrument publik dhe duhet kemi qasje gjithë. Okay, do me thonë, kjo list e Institutit Prishtinës nuk është botum, nuk është transparente, nuk dihet. Absolut, deri me vitin, deri në fundin e vitin, po jo, vitin, absolut. Ka qenë, asnjë dokument nuk ka qasje publike. Mirë. Përshirë dhe Këshilli i Kosovës për Trashëgimi Kulturore. Faleminderit. Vitin e kaluar është bërë një publikim i një databaze e cila nuk e përfshin qendrën historike përveç ndërtesave një nga një. Cilën qendrë historike? Qendra historike e Prishtinës dhe shumë monumente. Konsideroni ju ekspertat qendrë historike të Prishtinës? Qendra historike e Prishtinës... Që me mujtë me ju kuptu? Nëse doni konkretisht me kuptu, po? Realisht, qendra e qytetit të Prishtinës nuk ka fillu, nuk është bashkohore, jetesa, si qëtash edhe më heret, është e kryume prej periudhës para histori, antik, mesjet dhe koha jonë bashkohore. Tregom një kështu me via, sot qendra historike e Prishtinës, ku është? A keni fjallën për... Duhet të studiohet dhe duhet t'i vejmë kornizat. Do me thonë, a e dini qëka i po i referoni? Ju, kur i referoni qendrës historike? Duhet më bo studimi. Dhe është do me thonë se egziston, momentalisht. Nuk egziston studimi. Dhe përgjegjës për këtë studim është Ministria e Kulturës, Rinisë, Sportit, e cila tek në vitin 2000, gjitha këto probleme janë sensibilizu spaku nga Këshilli i Kosovës për trashëgimi kulturore në kuvendin e Kosovës, në Ministrinë e Kulturës, gjithherë duke e jo vetëm kritika, por edhe sugjerime praktike. Faleminderit, duhet me shku të panelista tjerë. Unë dëshiroj ti përgjigjen pyetjes në fillim. Në vitin 2014, një grup jo formal, ndërinstitucional, Ministria e Kulturës, që të përcaktohet një kufi territorial i qendrës historike të Prishtinës, ka ngrit një grup jo formal. Prej institucioneve të ndryshme, komuna, këshili, Ministria Planifikimit Hapsinor, Instituti Monumenteve i Prishtinës, i Kosovës, kështu veç nga Ministria e Kulturës. Dhe fundi dhjetori 2014, normalisht askush asgjë nuk ka qitë në letër, si këshill praktike, personalisht unë në emën të këshillit Kosovës për trashëgimi kulturore, duke konsideru përgjithësit, normat, praktikat, vendore, është dhënë plani i veprimit me detyra cila duhet të bënë me dhe plani dinamik kohor. Mirë po, në ato rekomandime nuk e keni, absolut. Nuk e keni në ato rekomandime një përgjigjen pytjen se cila sot, si pas jush këshili, duhet me qenë qendra historike e Prishtinës. A e keni një përgjigje tjeshtë? Më fani, përcaktimi i një kufiri, pikë se pari duhet bëtë studimi i identifikimi dhe studimi i materialit. Falim, me paçka kam bërë. Falim derit mas 14 vjetëve, më fani veç pak, duhet... Këshili i Kosovës nuk e ka këtë përgjithsi, duhet ta bëj jo, për të qarë... Jo, po keni punu, jeni në këtë, jeni në institucione të ndryshme që po, disa vjetë. Në mandati yn është shpallja e trashëgimisë kulturore në mbrojtje të shtetit, përfshirë edhe qendrat historike. Ndërkat, shpallja bëhet në bazë të propozimit dhe dokumenteve të përgatitur nga Ministria e Kulturës, personat fizik dhe personat juridik. E pse ka nevojë ka dal, pse ka nevojë ju me shpall kur ta cakton Ministria e Kulturës? Sepse shteti mundoni edhe mos me shpall edhe prap mundot më bë.
Përcaktimi është punë interaktive, është punë dinamike. Do me thonë ju ceremoninë, e keni me pre... Jo, nuk është shpallje, shirite. Do thotë që i përkufizohet një vendim dhe i përcaktohet kufiri, se kufiri është kufi statusor e jo kufi i qejfeve. Zonja Gjilane, faleminderit. Kisha shku të zëtë një heta. Ju, njëjtën pytje keni, qka është për juve, objekt me vlerë për me vizitu në zonën e Prishtinës nëse ju kesh pyeti kush, po konsideroj që ekspozita që e keni bën sheshin vllaznim bashkim për me përmendorën e revolucionit 2012-ën, është një farë indikacioni që ju mendoni që edhe çaj objekti që shitoni turistit që vlen me vizitu. A është edhe ajo trashëgimi kulturore e Prishtinës edhe çka tjetër është trashëgimi kulturore e Prishtinës? Tash unë nuk jam ekspert i trashëgimisë edhe peni vetën si ai protestuesi që e ka marrë gjumin në protestën e fundit të opozitës. Po, natyrisht, si qytetar, po edhe si artist edhe preokupona me, edhe me këto çështje, natyrisht, tash, ajo vepër që është kriju në vitin 2012, quhet Revolution, dhe Revealing the Revolution, edhe ka të bëjmë me sheshin vllaznim bashkim. Sheshi vllaznim bashkim, edhe fillesën, e ka shumë ma thellë projekti, prej kornizës bazë, në bazë cilës edhe është kriju edhe kushtetuta e Kosovës edhe gjitha dokumentet tjera, dhe projekti Martja Tisarit, i cili në esenës bën nacionalizimin apo etnizimin, i këthen objekte të trashëgimi kulturore në përkatësi të kombeve, dhe me thënë, nuk ka objekte cilat ti takojnë se cilit. Dhe të në atë proces e sipër, shumë objekte që kanë dokumentu për shembull luftën e dytë botërore, betejën kundër fashizmit, në esencë kanë mbetë pa pronar, edhe kanë mbetë edhe pa mbrojtje. E tash, ajo objekt gjendet shumë afër ndërtesës së kuvendit të Kosovës, ndërtesës së komunës, edhe kësaj pjesës tjetër, për shembull kësaj xhamisë, cilës ju ka hekë Malteri përballë komunës, përballë kuvendit, edhe unë vetëm mendoj isha për shembull nëse edhe ky objekt kishte vazhduar me qenë i mbrojtur, sa i përpara me siguri ka qenë i mbrojtur. Këto intervenime në bazë parimeve të Atisarit për zonat e mbrojtura rreth objekteve që dokumentojnë trashëgimi, nuk ishin shumë të mendohet. Do thotë nuk ishte shumë të mendohet as ai intervenim në ndërtesën e kuvendit të Kosovës, kur ju kanë shtuaj balkoni me ato xhamat e kaltërta, nuk ishë mujtë me ndodhë asë kjo intervenim në gjami, nëse kjo objekt i kishë pas një zonë për e ti, e cila du të qëndroj e paprekun. Mirë, po qëka i thu njerëzve që do të thëshin objekti, statuja e bashkim vëllaznimit, nuk është pashë e parujton, ajo është dhe sot ekziston, në rreth asaj ka aktivitet mjaft shëqënor, njerëz më lidhen, luin, shëtisin me roshla, a është i parujton? Jo, po kështu tash, objekti, si dhe shumë objekte tjera, dhe thët, është tentu me u rënu, dhe thët, ka pas një bombë që ju vendosë aty një mjet eksplozivi, dhe me thonë, po tash mi u këthuj pak të regimit, se ajo objekt njihet si në popull, dhe thët, jo veshë në popull, dhe njerëz që dikur ka qenë pjesë e sistemit, si përmendore e vllaznim bashkimit. E tash unë një hulumtim shumë, që me thonë edhe trasishëm e këmë kuptu që në dëvërtet përmendorja quhet obelisku i revolucionit, i vendosur në sheshin vllaznim bashkim. Dhe të thotë vetë obelisku nuk ka të bëj me vllaznim bashkimin, as pak. Dhe të thotë sheshi është vllaznim bashkim, nërsa obelisku dokumenton ato tre gishtat, nuk janë sërbët shqiptartë, turshtë apo malazest, se kurse dishim ajo në turshtë apo malazest, ajo e treta, po e dokumentojnë revolucionin, lirin dhe barazin. Dhe thotë, kjo ka qenë idet filestare cilat e kanë kriju atë obelisk. Tash, ajo obelisk ka qenë dikur simboli i Prishtinës. Apo na tregon kush e ka, edhe kush e ka bo? Në... është një, tash prej gjumit, është një arkitekt... Kom që ditë me përmen gjumin, që ty të zënë gjumi për trashëgimi kulturore, a dipse, pse ti je për neve kredve i vetëmi që i ki zyrën me një monument të trashëgimis kulturore. E këzon knasin me pas zyrën të muzeuet në Bezgjek. Kjo nuk është krejt e sakt. Paj, është nëse si objekt të pyta që kështë me vizitu, prita që ki me thonë që muzeuet në Bezgjek, në fakt, ja vlen me vizitu. Kështu që po të qoj për gjumit që ishe dosht me qene interesu në trashëgimi se jemi një vend shumë special, po shpresoj që një është qashtu. Po qashtu, natyrisht, është edhe krejt puna që e bojmë na, brenda një objekti, i cili është i vetmi që është rrujt prej zonës historike të Prishtinës, dikur, sepse qarshia vjetër kur është demolju, për mi bo vend qytetit modern Prishtinës, kjo objekt është
që mund të usim, thonë, gur-gur edhe është vendosë ku që ndronë sëtë. Objekti që stacion e shqytëzën, nuk i takën as me arkitektur, as me materialet përdoruna objekteve tjera aty. Dhe më thonë, është një jashtë alien, jashtë toksor në atë farë ambienti, po mi u këthy tregimi. Dhe më thonë, na kur kemi tentu me kriju shtetin e ri, I kemi fshi shumicën e objekteve që dokumentojnë një luftë, edhe një periudhë. Do më thënë, edhe kjo objekt, I cili ka qenë dikur simboli Prishtinës, kjo ka qenë logoja e Prishtinës, kjo objekt, në të nëndhetat është stigmatizu si objekt I sërbëve. Tash, edhe lufta nacionale shqiptare është stigmatizu si luftë jo e shqiptarëve të Kosovës, se na e dim që, do më thënë, shumë njerëz kanë marrë pjesë në atë luftë, shumë dëshmor kanë marrë pjesë në atë luftë, e tash unë komendu me këtë vepër me I dhonë dritë, edhe asoj pjesët e historisë, sepse ai shesh, dikur ka qenë sheshi kryesor I Prishtinës, takimet më të mëdha që kanë ndodhë në erë në Prishtinë, vizitat e zyrtarëve, kanë ndodhë në atë shesh. Po tash ndryshimet edhe në arkitekturën e asoj zone, dhe thëtë vendosja e rrethojave rreth ndërtesës së kuvendit, marja e një objekti prej bojes, vendosja e rrethojave rreth ndërtesës së ish bankës së Kosovës, që tash është ndërtesa e qeverisë Kosovës, e ka bëhet shesh si një zorë qore që qëndrën në qendër të Prishtinës, pa qasje me pjesën tjetër të Prishtinës. Sepse për para ke mujtë me jetë prej sheshit, edhe ke dalë sot ku sheshi në natë e rezë, nërsa sot nuk mund është me jetë në atë pjesë. A nuk mund është me jetë trotuarë dhe me dalë prej sheshit sheta? Nuk e ki qasje në drejtë për drejtë, është me dalë dhe me thonë në për ato shkallë, me usilë për rreth kuvendit, edhe me shku mandejt e ndërtesa që dikur ka qenë e shtëpisë madrave sot. Se e tash këto probleme kanë qenë për mu të dukshme prej vendimit që fare të mos ndezet ndryqimi publik në atë shesh. Dhe me thonë me shym, me majtë në terë edhe atë pjesë të historisë. E tash intervenimi që unë e kom propozu për ekspozitën Muslimu Liqi që ka qenë e kurume prej Qalës Eshe dhe Galit e Ilat. Në atë kohë dhe thëtë është jo shvizu, si me thonë, rrugë të institucionalje, se unë për para kom bo punë që s'kanë qenë me rrugë institucionale, ka qenë me kërku leje prej komunës për me dhezë ndryqimin thjeshtë, me ndryqë dritat edhe me dhezë dritën. A o realizu edhe që shë sot gjendja që ati sheshit? Tash, është realizu, po naturisht projekti ka qenë specifik edhe komuna mund ka jep leje, si me thonë, për 2 mujtë dit me shfrytzu krejt hapsinën, edhe në tash ku mujtë me bo, që ka kom dash për 2 mujtë dit. Nështë edhe projekti ka qenë specifik. Sot? A ko dritë? Sot, natyresht, ato as galeria arteve si barce e projektit, nuk e ka mirë mbajtë projektin, masi që është ekzekutu. Komuna e Prishtinës, natyresht, as nuk ka fare interesim për vepra të artit në hapësirë publike, qysh mirë mbajnë, qysh trajtojnë, sepse intervenimi është dashme qenë qaqë subtil, që mos të vrejet ndikimi gjatë ditës, po ajë tërë që kam bretru aty natën, të kryot në një ambient ku ti unë është me e... Sonte, kur hecë që aty natën, a ka drita, a s'ka? Pjesërisht ka drita, po pjesa ma e madhe dritave prap janë shkatru. Natyrisht janë shkatru, se është hapësira e cila nuk, si me thonë, nuk administrohet si duhet, po dhe intervenimet që bohen në ndërko. Mande edhe në atë hapësirët, në tjetër njën problematike, për shumë dhe janë vendosë ujse, cilat nuk këqyrin ka obelisku, po ja kthejnë shpinën në obelisku. Njerës të këqyrin në anën tjetër të sheshit, ma ndihon vendos disa struktura në atë hapsirë, cilat ja kanë bloku mundësin fmive, trive që dikur aty me rëshulla kanë kalukohen. Ata vazhdojnë me bo këtë punë, këte e kom po tashën ditë dverës, të pranverës, po vazhdojnë me e shfrytzuhat hapsi për rëshulla. Faleminderit, tashë e kisha hap debatin pak për njerëzit që janë këtu, nëse kanë ndonjë pyetje, ja kisha dhënë fjalën Paulinës. Urdhna. Një pyetje për përfaqësuesin e shoqërisë civile. Po më intereson me di sa shumë keni bë zhurmë, sa shumë e keni ngrit zonin për me I rujt objektet kulturore në Prishtinë. E marrim shembull Esma ndryshe në Prizren. Ata e kanë bënë një zhurmë të madhe për punën e kinemas atje dhe ja kanë dalë. E kanë majt kineman. Çka keni bë ju? Zotri shoqi e përmendi që hamami është katru. Sa shumë keni bërë zhurmë për punën hamamit dhe objekteve tjera kulturore? Sa I përket përfaqësuesve të shoqërisë civile I kemi dy këtu, kështu që të dyve ju kisha dhënë fjalën, mas pari zëni shoqi. A bë boll zhurmë? Jo, s'është bë. Boll, ne kemi bënë publikim vitin 2007, e kemi bënë një analizë të listës së inventarizimit që është punuar për Ministrinë e Kulturës vitin 2001, edhe kemi pa që prej 101 ndërtesave të cilat janë kanë qenë atë listë, vitin 2007
45 për tyne ka qenë trenume. Dhe qaj ka qenë një kontribut që me po trende që Prishtina është tu shkatru, edhe jam shumë i sigur që sot situata është shumë ma keqë. Thash prej viti 2009 nuk kemi aktiv po thuaj se farve zyrën e kemë Prishtinë si jemi aktiv në qytetit tjera të Kosovës. Albert, je edhe pjesë, unë e di që je pjesë stacioni e një grupi tjetër të qeve të quajtur ROK, që janë rjeti organizatave kulturore, vetëm Prishtinë? Jo, a funksionon? A bën diçka ky rjet? Rjeti është... A ngrit çështje transishme për trashëgiminë kulturore, ajo? Të shtu stacion është pjesë e shumë mekanizmave, një është forumi kulturor, dy është rjeti institucionet të pavarura të artit dhe të kulturës. Ky është mekanizëm i ri që është kriju si nisme institucioneve të Prishtinës, po nuk kufizohet në politikë bërje vetëm në Prishtinë, po tash veç me thonë, sfitat në Prishtinë është shumë atë më dha, se sa ato në Prizren. Do të mbrojtja e një objekti, si aji kinemas Lëmbardhi, është çështje, si me thonë, tepër e vogël në krahasim me mbrojtjen e pallatit të Rinis, për shembull, ndërtesës dikurshme të shtëpisë së mallrave, apo ndërtesës ish unionit, sepse interesat ekonomik në Prishtinë janë shumë atë më dha. Nëse edhe... janë më të mëdha, atëherë kish dosh me qenë edhe zoni i shoqërisë civile shumë më i madh se ajo. Atje është një që këtu janë disa. Rasti i parë kur një numër i mekanizmave edhe shoqërisë civile kanë intervenuar për me mbrojt një objekt ka qenë në Prishtinë, tentimi për me mbrojt unionin. Do thotë Prizreni është edhe është ndodhur në këtë kohë kur ka edhe shoqënia civile edhe këto institucione kanë edhe më tepër fuqi. Po në atë kohë, tentimi për me mbrojt unionin, ka dështu, jo veç për, tash unë mendoj, sepse unë nuk kom qenë pjesë ati, që me thonë, asaj strukture, po edhe për shkak të arsyve të gabushme për cilat është tentu me mbrojt ajo objekt, sepse që ju përmendi, për shemull, në atë deklarat që është shpërnda, ka shkrujt që në atë objekt gjendet koka e Skënderbeut. Edhe koka e Skënderbeut atëherë asnjëherë nuk ka qenë atë objekt, po Koka e Skënderbeut është në atë objekt tani, sepse këta njerëz që kanë ble atë objekt, mas restaurimit e kanë vendos Skënderbeun aty, do me thonë një implantim komplet i pa qenë në atë ndërtesë. Do me thonë edhe mënyra që është mbronti një objekt është me rëndësi, sepse dush mu bazu që dërën fakte, pse është me rëndësi ajo objekt edhe pse nuk është me rëndësi. Por da? Deshta me thonë që për te i ligjeve që janë transishmë, uzustë, Trashëgimia është më tepër çështje krenarisë, është respektit për vetveten, edhe diçka që e kemi të shtrejtë e që mandej me ligje mundem me rujt. Edhe rasti i Prizrenit e dëshmon këto që aty po që është një mas kritike, një ata kanë një krenari për kineman edhe ata i ngritën këtë punë edhe letush o bo, futën listë dhe gjetën mundësit ligjore gjitha ato. Prishtina nuk ka kriju nuk e ka këtë krenari, nuk e ka këtë mas kritike që na kem diçka me vlerën Prishtinë. Sikur që është në çdo segment, na e shohim çka ndodh me mjedis. Si s'kemi respekt edhe krenari për kur gjo. Dhe me thonë, Trashëgimia nuk dalën shumë për saj. Ti hypë me makinë, shkon për pej edhe i shënja 50 deponi për logu breg rrugën e të dy janë. S'kemi asë një loj respekti për asë për mjedisin. Në gjashmë është edhe me Prishtinë. Rasti i Prizrenit e dëshmon që me një organizatë jo qëritari që ka pak vizion, nështë a mundet me u këthy krenaria. E Prishtina ka nevojë dhe na kemi nevojë si shoqëni që me u një krenar për diçka, edhe kur ndihem krenar ata e rujmë, sikur që rujmë diçka të shtrejt në shpejt, edhe s'ka dallim shtëpia me qytetin. Faleminderit Sale, urdhno pyetje zotni. Unë do të filloj me një fjali, Trashëgimia kulturore është në rrezik. Kjo është një fjali e cila i prin një studimi që kemi bë, më tepër është koment, e lutem se sa pyetje. I prin një studimi që kemi bë, e kemi u theqë ne si institucion të përkrojë nga Trashëgimia pa kufi në trajtimin e trashëgimisë kulturore në disa komunat Kosovës. Gjitha komunat e Kosovës, Trashëgimia kulturore nuk është prioritet. Nuk është prioritet asë në komunën e Prishtinës. Po, shka është më rëndësishme, nuk është prioritet asë për qeverinë e Kosovës. Unë jam pjesë e institucionove qeveritore. Falni, cilit pjesë dhe kush jeni? Unë jam Luan Nushi, jam drejtori i Institutit për Planifikim Hapsinor. Instituti është pjesë e Ministrisë Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, edhe çështjen e trashëgimisë kulturore kemi si pjesë të punës tonë përditshme. Njënën është një pjesë e punës tonë. Kështu që po them nuk është prioritet i qeverisë Kosovës,
edhe nuk ka interesim që kjo matutje të jetë prioritet, për shkak se momentalisht mendohet se kemi prioritete shumë më të rëndësishme. Këto e bazoj në një fakt që ende sot e kësaj dite nuk kemi një strategji se si do të ruajmë këtë trashëgimin kulturor. Kadal, as duhet emni të keni se cili më të ndaj se tjetri, institut, kjo institutaj, ju institutet jeni që ata përgjegjës për strategji me bu, pse po përqitni gurin të institucionet e Kosovës, qeveria e Kosovës. Po juve jeni themelu me gjithë këtë emën institut, as jeni ju që ata që duhet me bu? Jo bashna, po unë jam pjesë, po fusa dhe vetën në këtë përgjësi, sepse mënoj që trashëgimia kulturore nuk është monopoli Ministrisë Kulturës, po është përgjësi e gjithë neve. Po kësoj valë i prinë mas Ministria Kulturës. Ajo ka përgjësi në matë mëve. Kështu që unë sot edhe bashkë me disa kolegët mi, jemi pjesë e një grupi punus bashkë me Ministrinë e Kulturës që kemi fillu procesin e hartimit strategjisë, edhe unë përshpërsoj që shumë shpejt kome dollë një dokument. Përveç që jeni të marë honorare në për gjithë të grupe punuse, krejton regull, jo, po nëse gjithë këto grupe punuse po bohën, strategji po bohën, apo më tregoni pse nuk mujnë mu realizu, kur kryo qaj strategji, pse po menoni që ka me stagnu, jemi me kaq pesimizëm, e jeni pjesë një procesi edhe me kaq pesimizëm njëtën ko, po e shini si diçka që s'ka me mujtë më bokur, jo, është formu që këtë grupë? Jo, unë po thëmë, si nuk jemi pesimist, po unë po mënoj që duhet në kuadrët të në përparsive që i ka shteti jo një Kosovës i ri, ta fusë dhe trashëgimin kulturore, se nëse duhet për diçka më krenu, atëherë duhet mi pas ato objekte që mujmë me folë për historinë tonë të ma hershme. E me ju pyt juve dikosht njëtën pytje si panelistave, qka është trashëgimi kulturore në Prishtinë? Që kjo shteti jonë që duhet që... Hajde, nëse duhet me bo dikosht prioritet, cilat objekte duhet me rrujtë Prishtinë? Unë dështë të mi përfundu me qëtë pjesën e Prishtinës, në cilën në bas të informatave, ajo zona vjetër e Prishtinës, momentalisht i ka 40-50 objekte që ende nuk ekzistojnë, mo? Edhe nuk mujmë me folë për një zonë historike, edhe është për mu e pa kuptim të mu ka për një objekt individual, për shumë për hamamin, kur ishdash me bisedu në mënyrë pak ma strategjike. Nëse hajde për... Që në mënyrë strategjike për ju pësjuve? Nëse ju hamamin, qka duhet me rujt? Qka duhet me rujt sot në mënyrë strategjike, a marrin një mendim qka me rujt Prishtinë? Po, ato duhet bashkarisht me Ministrinë e Kulturës. Që sa vjetë punon në institut, një përgjigje se keni përsta? Jo. Dërtesën kryesore të qeverisë duhet me rujt. Në kuptanë, më thonë, nuk ka këtu strategji tjetër për me mbrojt i qka tjetër. Më thonë, nuk ka, edhe këto grupe punuse, se duhet me thonë këtë sen, këto grupe punuse që sot po kryonë, prej me kërësës, janë grupe të mbylluna, në procese jo transparente, që nuk përfshin potencialin e shoqënisë për këtë lëmija, po atë tjetrin, edhe përfundimi i punës së tyre nuk mundet me qenë asgjë tjetër përveç tentimit me centralizu gjithçka edhe në këtë fushë. Kupton, domethënë. Mirë, pyetja e fundit që po e marrin. Unë si qytetare e Prishtinës që po ndiqoj për panelistave dhe për përfaqësuesve të ministrive, po më duket që po mungon vullneti human, si duket vullneti njerëzor për me u marrë me këto. E mua atje për më interesoj kjo mos është çështja financiare, problemi më i madh për, domethënë, ku qëndrojmë në aspektin financiar sa i përket identifikimit, rujtjes edhe promovimit të trashëgimisë kulturore në qytetin e Prishtinës, pikërisht ndoshta edhe në Kosovën përgjithësi. Nëse kjo shën ka faktor se është që dikush e përmendi, atëherë është shumë dëshpëruese për neve si qytetarë me pa që është vullneti juaj si njerëz që duhet më marrë me këtë punë. Pyetja është e qelluar, e formuluar në mënyrë profesionale, identifikimi për ruajtje, mbrojtje, zhvillim, promovim dhe shfrytëzim. Në që të identifikojmë trashëgimin kulturore, duhet të pikë së pari të kuptojmë çka është trashëgimia kulturore. Definicioni që ka është trashëgimia kulturore është e përkufizume në standarde të shumë të ndërkombëtare, në nuk është monumenti, as nuk është fjala zonë, por ato janë fjali statusore i mbrojtje juridike. Trashëgimia kulturore dhe për turizëm jemi ne njerëz vendin tonë e vizitojmë për ne. Pikë se pari vinë neve me na njoftë, nëse trashëgimia kulturore është pjesë integrale e mjedisit, është mjedisit dhe mentaliteti ynë njësor i sotëm, me tërë të kaluaren dhe për të ardhmen. Kjo është përkufizimi
bashkohor, tradicional, bashkohor, ndërkombëtar i përkufizuar. Nuk është trashëgimia kulturore për një turizëm. Vendi ynë është, mjedisi jonë njëcor, kultura jonë njëcore, është trashëgimia kulturore. Prandaj, derisa nuk kuptohet në këtë dimenzion, ne nuk mund ta identifikojmë trashëgimin kulturore, sepse trashëgimin kulturore po e identifikojmë gabimisht me një fjallën, një ndërtes, një gjami, një kish, një hamam. Në falni, ajo pjesë integrale është një milion ta pjesë. Të gjitha këto janë në normativ. Dhe, pse ndërlidhe mund me ligjë? Absolut nuk pajtohem që është vullneti vetëm i njerëzve. Trashëgimia kulturore i përket njerëzve. Njerëz e mirëmbajnë, njerëz e kultivojnë. Institucionet, shteti e ka për obligim me rezervu të drejten e trajtimit juridik, shkencor, teknik, edukimi dhe finansimi. Këto janë 5 komponenta themelore që shteti duhet të siguroj këto 5 shtylla. Dhe janë komponenta të cilat kërkojnë një politikë nacionale, të cilat mungojnë. Prandaj, trashëgimia kulturore është identiteti i ynë dhe vërtetësia për vendin tonë. Nuk mund të hymë në Europë pa këtë identitet. Prandaj dhe është detyrim kushtetus. Si pas kushtetutës, nuk është vetëm një ekspert i përgjegjës, por përgjegjës është komplet shoqëria. Komplet, trashëgimia i përket shoqërisë, shoqëria është ajo e cila ka me vlerësu dhe ekspertat janë ata me institucione të cilët mënyrë shumë objektive dhe me etik profesionale i përgjigjen shoqërisë. Ndërkaq, krejt ky dështim nuk ka të baj me shoqërinë, ka të baj me mungesën e etikës profesionale në mesin e arkitektëve dhe gjithë ekspertëve që mirën me trashëgimi kulturore. Unë jam ekspert, jam arkitekt, jam mundu në maksimumin tim të zhvillohem, të përgatitem, të kuptoj pikë së pari çka unë, cila është detyra ime si ekspert, dhe jam e punësuar të ndihmoj shtetit dhe të ndihmoj shoqërisë, popullit, që t'i bashkojnë interesat dhe t'a zhvillojmë komponentën e trashëgimisë kulturore. Faleminderit. U përmend këtu çështja e lumbardhit. Jam shumë modeste nga natyra dhe jeta nuk e di sa e dini, nuk kom pas kohë për i detyrave shumëta. Lumbardhën e kom shfrytzu unë në institucion duke shfrytzu ligjin dhe institucionet me ndihmën dhe kërkesën e qytetarëve, shoqërisë civile. A shoqërisë, qytetarët i përmendët pak. Jo pse më ka detyruar ligji, po pse ndihem shumë e përgjegjshme, shoqëria civile e bjen. Lutem kthe shemen. Trashëgimia kulturore propozohet për juve, vjen në këshill. Dhe unë nuk e kursej veten t'ju ndihmoj. Nuk kam unë në përshkrim detyrës me dalë në territor dhe me identifiku, me përgatit dosjet. Është çështje procedurale, statusore dhe kërkohet mbrojtja juridike. Duke shfrytzu ligjet të cilat nuk po zbatohen, për shkak mungesës dhe mos llogarisë dhe nuk ka ngritje të llogaridhënjes. Çështja e hamamit, kush po thot se nuk është ngrit si vepër penale? Ajo është kryer nga këshilli dhe proceset janë në hulumtime. Ku është tash? Absolut është në organet hulumtuese, policia, krimeve ekonomike, është duke punu. Më falë, Gjilane, po shkojmë tu tjesës. Unë e ftoj populatën, unë jam Gjilane Hoxha, jam arkitekte me profesion, gjenerata e parë në arkitekturë, dhe krej karierën time për 30 vitë, jam përsaktu për trashëgimi kulturore. Nuk kam mjaftu vullneti, është desh më shkollu prej nivelli rajonit deri nivelli botnor. Dhe mendoj se ende duhet të mësoj, por ju jeni ata të cilë duhet të vimi, të vini të unë, të adresojnë problemet. Gjitha problemet janë të adresume në kuvendin e Kosovës, i cili jo përgjegjës, për me ngri, përgjegjësim, ndaj qeverisë Kosovës, ndaj instituteve, planifikimi të hapsinor, gjitha institucioneve faleminderit, të kulturore. Faleminderit shumë. Faleminderit, kaq, nuk muj me vazhdu ma tutje, nëse s'ka pytje tjera, dikush mos me met pa dalë me pytje të fundit, ose mirë, faleminderit shumë, që edhe unë e di që s'more përgjigje ishte një referat, ligjërat more, po jo, mirë, për mos me kry, që unë po marrë, dhe unë e mendova që ka me pas përgjigje. Po më intereson me ditë ku po qëndrojmë, a është ky problem ose jo? Kjo shumë shkurt, si qëndrojmë na si
institucione, për shembull ju jeni përfaqësuesi ministrisë, ju jeni përfaqësuese komunës, sa buxhet ka për shembull komuna për trashëgimin kulturor? Faleminderit. Nuk morëm me të vërtetë përgjigje a është çështja e financave. Megjithatë, edhe me ekzistu sot, po e a më me ngrit pyetjen edhe nivel më të lartë. Edhe me ekzistu një donator që vjen, siç po ekzistojnë për qytete tjera, me restauru objekte të ndryshme, me ardhë sot edhe me i thonë ose ministrisë ose komunës së Prishtinës. E shumë i vinë komunës së Prishtinës, unë e jam e informume, që i vinë donatort, edhe me ju thonë, qka po doni me rujtë për i trashëgimis kulturore, ku mi shti na paret, kalzona në ju komuna, a keni ju qka me thonë, apo është veçashti që ju i keni kretë pun të hazër edhe veç paret për ju vinë? Sa i përket bugjetit, Drejtoria e Kulturës për vitin 2015 i ka planifiku 400.000 euro. Mirë po, unë nuk jo me njoftume. 400.000 euro për çka? E nuk jo me njoftume, nuk kom pas... E ju në Drejtori të Urbanizmit, me ju arë një donator me thonë, po dojmë me i një mu Drejtorisë Urbanizmit me restauru një ven, me rujt një ven. A keni përgjigje për që ata njerë që vinë me pare donatortë? Sigurisht që në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës edhe Institutin e Kosovës për mbrojtjen e monumenteve, kishim me vendos ku me i shpenzu ato. Sa dëmi ju pyta, dini? Jo, ashtu në mënyrë individuale, për shkak se na edhe përcaktimin e kufive të zonës historike, kemi kërku nga Ministria e Kulturës, Ministria e Kulturës ka formu një komision, aty është grup jo formal, për mica këtu kufit e zonës historike. Do të thonë çdo gjë në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës kur janë në pyetje objektet e trashëgimisë kulturore. Po në bashkëpunim, po të skeni sot e kësaj dite mas 14 vjetëve skeni as zonë historike, do të thonë. Nuk është çështje e financave. Komuna e Prishtinës ka pas edhe me planin strategjik, edhe me planet e mëvonshme ka caktu kufi për qytetin e vjetër. Mirë po kur është në pyetje si zonë historike, mu e mru, ajo duhet shka në nivel të Ministrisë Kulturës. A e keni dhonë propozimin të Ministria Kulturës edhe kure keni dhonë? Po, kemi kërku, vazhdime, kërkesa nuk kam njohuri kur ka shku, mirë po komisioni është formu edhe një komision jo formal që pëthot Gjelania. Mirë. Kemi bo disa takime, janë thirë ekspert fushës e trashëgimisë, përfaqësues të komunës. A kanë që di shka ndritë në fundë? Kemi pas disa takime, mirë po nuk kemi përfundu në caktimin e kufive të zonës historike. Faleminderit, a është çështje e financave në fund ditës, në shoshe dhe zniheta për me përfundu, pyetja është e shumë konkrete dhe u akuzum që s'marëm përgjigje? Nuk besoj që çështja e financave, unë e besoj kom pa ligjin plan bugjetor të komunës të dy drejtorit kanë bugjet për trashëgimi kulturore edhe Drejtoria e Kulturës edhe Urbanizmit. Që dashtë me thëmë këtu është që e dim që populli ja ka dhënë mandatin Ministrisë Kulturës me u marrë me çështjet e trashëgimisë. Edhe në një shtet normal, dashur, nështë ministria me parapri, sepse ka rjetin, i ka institucionet, edhe të paktën këto qendrat historike në përqytetet me rëndësitë Kosovës, ti parapri ministria. Po nëse nuk e bën, ka mundësi tjera. Komuna e Prishtinës, është e votu me qytetarët e Prishtinës, e ka mandatin me zhvillu Prishtinën, me menaxhu Prishtinën. Komuna e Prishtinës, nëse nuk arrit me shpall një zonë historike, s'ka lidhje, mundet me shpall një zonë me interes veçantë cilën e kontrollon, kontrollon ndërtimet, i kontrollon aktivitetet. Edhe me debat, pjekën kushtet kur dikur nështë edhe ministria, e shetë që ka vlera historike, edhe ato e regulojnë me ligjet e trashëgimisë kulturore, edhe në fond vjen edhe tek Këshilli Kosovës. Jetu thonë që edhe sot se nalë kur gjo komunën e Prishtinës me acaktu vetit monumentet, cila do me rujtë. Ato ndërtesa që e më rëndësi për komunitetin, për qytetarë që i ka dhënë votën kësaj qeverisje. Dhe me thonë, nuk e ndalë kërkush Prishtinën me menaxhu me këtë qytet, edhe me parandalu shkatrimin e këtij qyteti që është të bëjë çdo ditë. Unë mendoj që derisa vinë kushtet që kemi një ministri që ka infrastrukturë, ka resurse, ka njerëz, e monitorojnë gjendin, i shuajnë trendet, i definojnë zonat, mundet me fillu për Prishtinë. Dhe dhe nuk është ideja që ju thuni që, veç ta përkry, që ja kem delegu Komunës Prishtinës. Nëse shini që keni prit një vje 2, 3, 4, njësë një vetë. Sepse ju i definoni të pakten zonat që boni plan regulus, zonat tjera, lagje tjera, i definoni ju me ligjin për planifikim hapsinor. Atëherë pse ju nuk e shpallni një zonë me interes të veçantë për Komunën Prishtinës, edhe nëse ajo nuk është e listume në listën e trashëgimisë kulturore. Keni absolutisht mundësi me bëu këtë.
Unë mujë me thonë, na si drejtori e urbanizmit i kemi rujt sa i përket dhanjes lejeve, se aty kemi pas shumë kërkesa edhe në zonën qendër, qoftë për një ndërhyrje, për një bindërtem ose për një teras, na ato i kemi rujt, as kujt nuk i kemi dhanë leje për me ndërhy në, as në fasad e mës të flasim për shtesa, mbi ndërtime, ose të shkëtë. E qështë në shkatru shpite vjetra nëse si këni dhonë leje? Qështë në shkatru mbi 60 shpit vjetra që kanë egzistu në Prishtinë, kohën që ju këni qështë atë drejtëri? Jo, ajo sigurisht nuk kanë marrë, ata nuk jenë pajis me leje nga komuna, nga urbanizmi, nga drejtorati urbanizmit. Ajo sigurisht kanë ndodhë në periudën e pas luftës, kur edhe ka ndodhe dhe ndërtime tjera pa leje, kur edhe komuna e Prishtinës është administru nga unmiku në të kohë. A unmiku është fajtor që jënë shkatrua të shpia? Jo, fajtor jemi të gjithë, edhe qytetartë, edhe komuna, edhe administrimi në të kohë i unmikut, së mundemi tash me thonë, Jo, për hamam si jemi të gjithë, jemi pagu paret, për hamam nuk jemi të gjithë. Urna, pëta përfundojmë... Në sens tash, na punojmë në artë bashkohore dhe artët pamore dhe artët tjera vizive, ta në kojen anku, qysh prej pas luftës e bugjeti kryesori, me kryesës gjderë ka shku në trashëgimi. Do thëtë, po ato kryesisht kanë shku në mbrojtjen e trashëgimis ortodokse, edhe mas aty në gjarjeve të 2004, tës një pjesë e madhe bugjetit ka shku atje. Po, lidet me bugjetin, për shembull, ka raste kur donator të huaj, veç për shkak që kanë pas bugjet, kanë intervenu, ose janë leju me intervenu në objekte, edhe janë shkatru vlerat atyre objekteve, do të me intervenime jo adekuate. Rasti për neve skandalës që kemi vrejt, ka qenë rasti i tyrbës Sultan Murati. Ajo objekt sot, intervenimi që është bëna atë objekt, e ka shkatru si me thonë prezencën e historisë në atë objekt. Që ka bo intervenimin në atë objekt? Intervenimin e ka bo, ajo është pjesë e këtyre intervenime që i bën qeveria e Turqisë me këtë tika që është kjo organizata jo qeveritare, por që i merë fonde prej qeverisë. Po në sensë me spjegu, se është interesante, përshemë na e kena pas një projekt në cilin kanë marë pjesë arkitekt, restaurus, Njërë që përnojnë me trashëgimi prej Universitetit të Kolumbijës, prej shtetë shule dhe prej Goldsmith në Londër dhe kemi pas rast me pa hamamin para se me shkatru krejtësisht. Dhe më thënë, kemi pa hamamin të deshun prej një pjesë të mbetjeve që kanë qenë aty, edhe ashtu që shka qenë o duki mrekullushëm. Dhe më thënë, kjo intervenim, që ka është bëhë, sepse synimi... Ka dalë, a së duk si që erdhe narkomanve me bërlog... Jo, po të ndigjani, tash, natyrisht, ajo për me pastru, është problemi maj letë, në me bëtë, me thënë, nuk ka pas aty probleme të asaj natyre, po plani, projekti ka qenë i gabu shumë prej filimi, do thëtë, qyteti ka tentu me shëndru në muzet të qytetit, kuptani, me thënë, në galeri, muze, ide të ndryshme, do më thënë, qysh vazhdimisht një zhvillu, dhe aty është, në sens, materialet që ka me përdorë është me rëndësi për ekspert, po ti kurhin mrenda, ti nuk e një atë objekt për ati qëfare ka qenë, aty mrenda, plus është shpenzu një sasi e madhe bugjetit, dhe thot nuk jemi të folë për pak tola, 800.000 euro, dhe thot 800.000 euro janë shpenzu në një objekt, mandi e kemi ndërtesën, 3 fazat, gjysë milioni euro me shkatru gjajshëm, në gjajshëm është edhe me objektin që është përbal, objekti gjamis përbal kuvendit Kosovës, 600.000 euro, kuptani, të thotë, po këto intervenime shpesher ban edhe për arsye të përfitimit, kuptani, se nëse nuk përfshin ti ekspertizë në ato intervenime, edhe nëse qëllimi nuk është për me kryu vlerë, sepse turizmi është vlerë edhe ekonomike edhe shoqinore, e vetëmja komunë në Kosovë, e kemi bo një ullumëtim, e cila ka drejtori turizmit. Drejtori turizmit është Prizreni. E ajo drejtori turizmit, nuk i ndiman veç objekteve trashëgimisë, shfrytëzimit të trashëgimisë për turizmin, po i ndiman edhe institucioneve të pavarura të artit dhe të kulturës. Drejtoria turizmit e ndiman drejt për drejt, dokufestin edhe shumë festivale që ndodhin atje. Prishtina nuk ka drejtori të turizmit, edhe jo veç drejtori turizmit, sepse ti nëse identifikon objektet tila edhe i restauran edhe i fut në funksion sëtëm për qytetin, për turist, për qka dë, ajo ti tregon që ki vlera, që din që shme përdor, se këto objekte shumica janë prona komunale. Kjo është edhe një problem tjetër. Faleminderit. Faleminderit gjithve që mërët pjesë, ka që kemi kohë për debatin. Ta obligim se duhet prap lidhemi në ligjë,
mos të ndodhë kesh kuptimi, këshili i Kosovës për trashëgimi... Gjegjet në pytje, veç kulturore, së mëritë më përgjith. U tha këtu për projekte, u tha, komuna, Salihu, bashkëpunojnë me Ministrit Kulturës, vlerëson Ministria. Si pas ligjit për trashëgimi kulturore, vlerësimi i projekteve është vetëm një autoritet është këshili i Kosovës për trashëgimi kulturore. I gjitha, pa marë parasysh, a është finansus UNESCO, a privat, a këshili i Europës, a vetë shteti, sepse është një procedur... Që ka pëdoni me thonë me këte? Dhe, dua të afeksoj se nga Ministria e Kulturës është uzurpu kjo autorizim ligjor i dikujt tjetër. Për ata përkojnë që këshili nacional që është funksional. Këshili Kosovës për trashëgimi kulturore që 3 vjetë funksionon pa 7 antarët e ti të cilët duhet i emroj kuvendi Kosovës. Kjo së teme ditë sotme, kjo së shtemë. Dhe, mundëri me marë me mend qëfar pasoja jënë, të pari parushme në të gjitha aspektet, edhe ekonomike, edhe politike, edhe të mjedisore, pra ndaj është shumë, shumë situat e fështirë. Faleminderit, kjo sot tim këshili nacional. Unë prapo i them populates, komunes, Salihut, jam kolege tyre, jam profesionistet të cilë tim bështes, pa asë një rezervë me krej kapacitetin tim profesional. Faleminderit. Drejtohu një mënyrë institucionale të adresojnë problemet në kuvendin e Kosovës. Faleminderit të gjithve në sol edhe juve që morët pjesë panel. Natën e mirë.